Komisioni Parlamentar i Medjes ka dëgjuar platformat e 18 kandidatëve nga 64 në total për antar të Këshillit Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar. Leitmotivi i të gjithë kandidatëve në komision ishte depolitizimi i këtij enti publik dhe kthimi me objektiva të qarta tek qytetarët, por nuk munguan as ide si ristrukturimi i stafit dhe digitalizimi sa më i shpejt. Shumica e kandidatëve ishin intelektual dhe njerëz të njohur për publikun, të cilët folën hapur se RTSH është i pashikueshëm. Po të shohësh të bëshën, skandalizohesh. Sot është në katastrofë plot. RTSH është ende një institucion hibrid. Herë veprohet si në komunizëm, herë si në kapitalizëm. Unë s'kam parë në njëherë që publiku të thotë se duam këtë drejtor në televizionin publik dhe ta heqë. Programet e televizionit shqiptar kanë rëshitur shumë në krahasim me kërkesat që ka publiku. Ky degenerim në kupton që nuk ka një kontrol të vazhdushëm nga pronari vet apo kush është pronari. Para komisionit të paraqitën dhe kandidat që kanë mbajtur këtë post për 5 vite me radhë, të cilët nuk mohuan edhe disa prej arritjeve. Nëse do të shikoni raportet vit pas viti të Këshillit Drejtues, do të shikoni që problemet e buxhetimit të Radiotelevizionit Shqiptar nuk kanë ndikuar aq sa që mund të kenë ndikuar tek operatorët e tjerë televizionistë shtetëror në rajon, kur kemi një pluralitet programesh informative edhe të aktualitetit, do të sillte një shtensionim të situatës dhe një largim të vëmendjes për mua të tepruar që ka qenë gjatë viteve të shkuara tek drejtoria e aktualitetit. Në mbyllje të këtij komisioni, kryetari Gens Pollo deklaroi se majoranca po vonon paraqitjen e amendimit të ligjit për mediat, por dhe plotësimin e vendeve vakanta AMAS, duke shkaktuar kështu edhe një paralizim të këtij autoriteti. Ndërsa Alfred Peza siguroi se mbledhjen e radhës do të ketë gati dhe amendimet përkatëse. Nesër do të vijohet po në këtë komision me dëgjimin e platformave të 21 kandidatëve.